miku im special. I ftuar për sot. Valladolidi po thua se është rënë. Një sekond, qetësi lutem. Çimo. Për ta ndryshuar pas temën e futbollit e boksit, duhet t'ju japim lajm të mirë për gjithë Shqipërinë, sepse para 4 ditësh tre boksierë kombëtarës tonë që nga ekipi i Tiranës, Alban Beshiri, Denis Nuera dhe Indrit Laçi, po? Për herë të parë misterin shqiptare të boksit, kanë ardhur me 2 medalje tarit dhe 1 argjendit në kampionatin e Ballkanit që është marrë para 5 ditësh në Serbi, edhe kjo duhet që t'i falenderoj, kjo fal trajnerit të boksit Saad Bushati. Kjo ishte, kjo është një lajm shumë edhe ka vlerë Ballkan, sepse boksi është shumë sport shumë i zhvilluar në Ballkan. Bashkë me Gocën e janë këtu dal ngadal, se kështu e mbyllin emisionin. Atalanta të pa shumë që dhe më shqetson gjithmonë të ftuarin aty shëm. Sot e kështë rrëtë më bici, vetëm... Bici, që të tha? Jo, kishë më disa më sa ti dorisht tjera ante? E një 2 dit. Që që i gë nesër? Dhe ishtë nesër? Jo, jam, nesër dhe pas nesër, po. Ka fjallë nesër. Jam, falë. Ju është bëndi. Afroni këtu, reatoni. Ma shqetson gjithë më të ftuar. Hajde për fundit, që si jemi ekip. Çfarë ndodh pjesën e tretë? Fakt mos harronin pjesën e tretë, kemi Adpojanën dhe Viola Gjolekën. Kanë shkuar në Tropoj, atje ka shumë sportistë të rinë, fakt. Ndërët shumë interesante, kështu që presim pjesën e tretë për të ndjekur. Tani, Juli, në tregosi unë djeve sot kene, por e që jeminit që do të marrës, që do të marrës tjetër në vete? Jeminit do të marrën studio, tash. Po? Unë djeva shumë mirë, shumë rehat, pa emocione. Po, e pesi është? Po, për qimi, që do të thuash për qimi? Kënaqësi që të njoha. S'ta japim çimin. Jo, nuk jam kërkova. S'ta je por sa ju unë çimin. Ja vështi të çfarë prej dalë se vëmë jashtë tjetër. Ja vështi tjetër kemi shumë surprizë Manush. Kështu që e the. Kështu që do shpallim kampionët gjithandej. Kampion gjithë Europën dhe Shqipërinë. Natën e mirë shihemi të hënarshme. Shara.